Shkolla nëndjetësare në qytetin e Lacit u përfshin nga flakët këtë të hënë. Zjarri u regjistrua gjatë momentit që nxënësit sapo kishin nisur mësimin, por fatmirësisht nuk pati fëmijë të lënduar. Megjithatë, tymi shkaktoi panik tek nxënësit, të cilët u nxorën jashtë me urgjencë nga mësuesit. Ndërkohë në vendngjarje shkuan menjëherë forca zjarrfikëse, të cilat vunën kontroll flakët. Shkak dyshohet se u bë një defekt në rrjetin elektrik të shkollës.